Si rallëherë, Florjan Binaj publikon foton më të bukur të bashkëshortes dhe vajzës së tij. Aktori Florjan Binaj nuk tregon shpesh mbi jetën e tij private në rrjetet sociale, por këtë herë ka bërë një përjashtim. Në Instagramin e tij ai ka ndarë me fansat një fotografi shumë të bukur dhe festive të bashkëshortes Sadina dhe vajzës së tyre Krena. Magjia e festave e ka bërë Florin që pas kaq shumë kohësh të tregojë edhe pjesën më të bukur të tij familjen.